Në Prishtinë sot është bërë promovimi i prodhuesve vendorë në kuadër të panajirit përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2022, ku po marrin pjesë shumë kompani vendore ndërkombëtare, të cilat po prezantojnë produkte të ndryshme nga vendi, rajoni dhe Europa. 10 kompani vendore e ndërkombëtare kanë ekspozuar produktet e tyre në panajirin ndërkombëtar Prishtina 2022. Në këtë panajir ku po prezentohet një gamë e gjerë produkteve, u tha se synohet mbështetja dhe zhvillimi i çdo sektori të ekonomisë. Ndaj duhet të vlerësohet si një proces i rimëkëmbjes dhe i rikthimit pas pandemisë. Kjo është panajir i rimëkëmbjes dhe si i tillë meriton, domethënë, të vlerësohet shumë më shumë se çdo panajir tjetër që ka qenë në rrethana normale. Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Hajdari, u tha pjesëmarrësve se do të mundohet që këtë odë të ristrukturoj dhe të jetë në shërbim të tyre. Ndërsa ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemail Mingjozi, tha se duhet vlerësuar lart bashkëpunimi i Kosovës dhe i Shqipërisë me vendet e rajonit edhe me gjerë. Po punoj me politikat e qarta industriale në reformat strukturore për lehtësimin e të bërit biznes në Kosovë, në reformat juridike për të sjellur më shumë siguri për investimin në Kosovë. Është rajoni jo i cili lipse të ketë një bashkëpunim shumë më të gjerë, më efikas. Ndërkaq përfaqësuesit e kompanive vendore dhe ndërkombëtare në këtë panajir, thamë se kjo ngjarje është me rëndësi për të prezantuar produktet e tyre dhe se janë të kënaqur me interesimin e vizitorve. Shohim si mundësi shumë mirë që të prezantojmë produktet tona, elementet kupzat betonit para popullit, para klientëve. Është një mundësi shumë e mirë për ne. Ne këtu i prezentojmë, domethënë, produktet fotovoltaike dhe termike, gjithashtu kemi edhe pompa termike. Panajiri do të jetë i hapur deri më 8 maj dhe në të po marrin pjesë 100 kompani të vendeve të